Kush E kishe rregulluar, e kishe fituar sfidën për herë? Atëherë në kohën e komunizmit, pa, orda. Në kohën e komunizmit Prap ti je komunist. A mundem? Mos më laj mu mor? Nga një do njësoj? Po jo, po nga që ai vdes ai. Miri, ndiz mikrofonin. Gjyre dhe vetëm qafsh. Komunist. Një komision, u bë një komision për të shku për të parë derrat e në një nga tre fshatra që rritëshin. Shkon komisioni aty dhe ishin derrat në stallë dhe thot atij stallieri, thot, këto derrat, thot, me qa ushqehen? A, thot, të ushqehen me grur, thot. Si me grur? Me grur. Thot, pa di që ke harxhu, thot, bukën e popullit, thot. Po jo, thot, ne me grur i kena bo. Merë e futin në burg. E fusin në burg. Në momentin që po ashtu, i thot dikujt, thot, shko vrap fshatin tjetër, thot, mi thon, më jo me grun se e futën në burg, thot, për qa? Qa të kjenë, qa të hanë? Shkon aty fshatin tjetër, i thot, po ju, tha, me qa ushqeni? Me kallamoq, tha. Me misër, tha, po, edhe ti në burg, tha. Me vrap, ky e shkon atje, i thot, ky, i thot, kujdes mos me thon as për kallamoq, as për grun, thot, se ju fut në burg. Shkon ky, thot, atij stallieri, thot, me qa ju ushqen, tha, për zotin, tha, unë ja jap lek në dorë, tha, se kështu nuk, qa prishni, prishni për qe vetë, ose unë. Okay? Po thuaj unë.